Spari Humbja energjisë në rrjet dhe mos pagimi i faturave energjetike rrezikojnë ta kthejnë sektorin në fatkeqësi kombëtare. Mbi këto dy probleme ngriti shqetësimin e tij kreu i qeverisë Edi Rama në mbledhjen e parë të task forces për energjinë. Kjo task force ka pikërisht detyrimin që të vendosë të gjithë strukturat e shtetit në shërbim të një misioni shumë të qartë. Kthimin e grafikut të frenimit të humbjeve dhe të vjedhjes në një grafik në rënje të vazhdueshme dhe nga tjetër transformimin e kësaj situate krize të thellë në një situatë normale. Por task forca tha kryeministri do të jap fund një herë mirë faturave të papaguara, duke nisur nga institucionet shtetërore dhe do t'i hap rrugë kthimit të borxhit që shteti ka kompanisë çeke Qes. Ky ishte rasti që kryeministri të ndalej në të dhënat alarmante sipas si të borxhit. 91% e kontratave të konsumatorëve familjar dhe 88% e kontratave të bizneseve rezultojnë me borxhe ndaj sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Ne kemi trashëguar jo pak, po 5.5 miliard lek borxhe ndaj kompanisë së shpërndarjes. Por duke shtuar këtu dhe institucionet publike jo buxhetore, kemi të bëjmë me një shumë prej 7.6 miliard lekësh. Task forca për energjinë do të drejtohet nga zëvendës kryeministri Niko Peleshi, por për të finalizuar këtë angazhim të qeverisë shqiptare, kanë shkruar një memorandum bashkëpunimi edhe prokuroria e përgjithshme, si dhe tre ministri, ajo energjisë, drejtësisë dhe ministria e brendshme.